Në shpinë e futbolit në kryeqytet qindra fëmijë janë bashkuar një grumbullim i seleksionues për moshat e reja. Në sytë të gjithë trajnerëve të ekipeve të moshave kuqezi dhe në ndërtimin e drejtorit teknik të ekipeve kombëtare Fulvio Pea, i cili që prej disa muajsh tashmë mban këtë post. Ne abbiamo voluto djemtëritë e ditëlindjeve të ndryshme për moshat nga U15 në U19 që jetojnë jashtë Shqipërisë dhe jo vetëm nga Europa, por edhe nga kontinentet e tjera si Amerika, do të kenë nga dita e hënë shansin të veshin fanellën e ekipit kombëtar kuqezi për t'u parë në një seleksionim katërditor. Përveç aspektit sportiv, edhe fakti që të veshës fanellën kuqezi qoftë për një ditë pas kësaj që kemi arritur me ekipin A, padyshim që është një satisfaksion i madh për këta të rinj. Dikur Fulvio ka qenë përgjegjës i sektorit të rinjve të Interit apo Sampdorias. Si një njohës i mirë i këtij sektori, ai tregon se interesimi që kanë shfaqur familjet shqiptare për të qenë pjesë ka qenë shumë i madh. Janë shumë familje që janë përgjigjur pozitivisht thirrjes së Federatës Shqiptare të Futbollit. Për këtë fushat seleksionimi janë përzgjedhur 360 fëmijë dhe na u deshën të mbyllim aplikimin pasi kërkesat ishin shumë të mëdha dhe kjo gjë na bën të jemi shumë të kënaqur. Por se një italian kundër europian do të jetë kundër vendlidhjes së tij, Fulvio shton. Në pamje të parë na duket një short i vështirë, por duhet të dini që edhe për të tjerët fakti që janë në të njëjtin grup me Shqipërinë konsiderohet një grup edhe kundërshtar i vështirë. Vërtet kemi kundërshtar me nivel shumë të lartë teknik, por atje nuk mjafton vetëm një karakteristikë dhe sot si një tifoz shumë i madh i Shqipërisë mund të them që Shqipëria i ka të gjitha karakteristikat për të ecur përpara. Unë punoj këtu dhe është normale të jem tifoz i Shqipërisë.